20 vite pas masakrës së Krushës, një prej grave të mbijetuar arrofen Marsin e vitit 1999, merrin e përjetuar dhe përpjekjet e tyre për të rindërtuar jetën në Krush. Le të ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetaria Fatmira Nikolli në Krush me rrëfimet e të mbijetuarës. Ka qenë ditë të mërshme, me 24 mars ka bombardu NATO-ja, edhe ka një konvoj tenkave që thuja o dridhët këtë fshati. Kërkush nuk ka mujtë në dhënë përgjegje, pse pikrisht kanë qenë caku i Serbijës dy Krushë. Që kjo është arsyeja pse në Krushë e mbra 226 marshi. Dhe 64 janë zhdukon me krye u shëmbëti. Njerës në mungojnë. Drejtësi nuk ka, nuk mujnë me gjithë pashë të këta njerës për diri sa unë së vërosin burin. 20 vite pas masakrës së Krushës në rrahovec të Kosovës, gjurmët dhe pasojat e luftës janë ende të ndjeshme. Pas vrasjes së rreth 300 burrave të fshatit, ajo që mbeti, pos dhëmbjes, shkatrimit dhe djegjes, ishin gratë e veja dhe fëmijët jetim. Pa shtëpi, pa të ardhura dhe të traumatizuar nga përjetimet që janë ende të forta pas dy dekadash. E mbijetuara Fahrie Hoti kujton ditët kur në fshat erdhën serbët dhe orët e fundit të të shoqit të gjallë. Në 25 mars, në ora 5 mëngjes, kanë fillu granatimet e fshatit dhe ka fillu dëbimi i banorëve të fshatit. Në ora 4 mëngjes ka fillu kumësëria me hinë për fshat dhe ne jemi kontë obligume të himne për malë. Kemi ne në malë të në ora 5 mbrëmje dhe mas ne prapje me hinë në për familje aty që t'ju japën pak fëmi be bukë dhe ka qenë koha e ftohtë se ka qenë 25 marsi, ka qenë koha me shi. Kemi ndaj derin 5 mëngjes me 26, 5 mëngjes në kanar paramilitar, në kanë zonë në përshpi. Pas 24 orësh në arrati, njësë për të tatë pjeta dhe ekzekutimet masive, kujtimet janë të pashlyeshme dhe dhëmbja e pashtershme. Marshet i kanë da veç, gratë në kanë da veç, ka qenë një pjesë, një rrugë, ku në dy antë i kanë majtë marshet, a neve në kanë shti në për mes dëburve me kalu, me fëmi dhe në kanë thonë që me shku në gjamië dhe mes me bo levizje për gjamiës se për ndryshë jeni të ekzekutum krejt. Me fatin e burve nuk din ma tutje, se i kemi lanë dërzun, i kemi lanë dorët ative, po fatin grave ka qenë që ne kemi qëndru në gjamië të inora 3 mas dite me 26 mars, ku ata dhe resaj kënë kry grupacionet të vrasjet në grupe, që flitat në ora 2 a ekzekutu një grup, në ora 3 a ekzekutu një grup, në ora 6 a ekzekutu një grup, ndërsa neve në ka ardhur dhe në ora 3 mas dite, me 26 mars, në më thonë që me shku në Gjakovi keni vërrezet masive dhe atje do të bëhet ekzekutimi ju. Rruga për të dalë nga fshati ishte e kopshme, trupat të pajetëshi ishin të hedhur në anë të saj. Shumë prej grave ishin në moshë të re, në 30 vjeç. Unë isha me fëmijë dhe ka qenë numër i madh i grave, kisha bebën 3 mujsh, kemi vazhdu për rrugës, për gjamiës, në përfshat, çdo sen ka qenë e djegme, ka pas kofoma, po ka pas kofoma që ne nuk kemi mujtë më afru dhe me identifiku kush jam. Kër i me danë rrugë kryesore, unë kom pas bebën 3 mujsh dhe unë mundu me lonë me një skaj se nuk e disha është a jeton fëmija, se nuk kajke, po e kom vrejt që ku kom hap me hap atë shamien që ka pas të tyre, kom pa që është i gjallë dhe jetan e kom marë pra bebën, kom vazhdu për rrugë për Gjaku. Sa vjeqë ishit? Unë në atë ku ishë në 29 vjeqarë. Kër jemi hinë në rrugë, kanë fillu me në gjujtë prapë, edhe më kanë marë bebën prapë, kanë kërku në këmbim të bebës pare. Po, fatkesisht, unë së këmë kuptu gjuhën, shka e në të më thonë ata, edhe ka marrë dikush një plak, ka dhënë pare dhe nuk më kanë dhënë bebën mu, po më kanë shumë tokë.
Po dëmtia Zotit ka qenë që e mundu e kom marrë shumë shpetë dhe kom hi në rogo. Fatkesisht, vajzën 3 vjetë nuk e kom di kur e kom pas. Aja me turëm të njerëzve ka arë në rogo. Po e kom taku në rogo. Mëse e më hi në rogo, e kom taku, aty kom pas familjen, kom pas prindë. Dhe po bashkë me ta, kemi qëndru edhe 3 ditë. Edhe prapë për rogovës në kanë dëbu për në Shqipëri. Sa ko që ndruat në Shqipëri dhe ku që ndruat në Shqipëri? Unë e kom dhe me familjen e burit, kemi nëjë në Vërgozhin, kemi që ndruat 3 mujë, me 22 qëshorë jo më këthy në Krushe, dhe kom pash dhe sen është e djekë në shkatrume, jo më ardhë me 2 fëmijen, jo më ardhë me vjerit e burit, jo më ardhë me këmiti dhe me kretë rejtin, fatkesisht që kemi pësu. Kthimi do i përballë te gratë e Krushës me bushllokun e humbjes së bashkëshortëve dhe shkatrimin e çdo gjëje të lënë në fshat. Zjarri që kishte djegur çdo gjë, kishte lënë pas vetëm hirin. Kur kemi ardha konstancën vdekje, më thonë, shumicën e njerëzve i njefshin, se kisha një kohë diku 10 vjet që isha martuar me këtu dhe i njesha shumicën e njerëzve, sidomos familjar të burit që fatkesisht 11 jenë konë të vranë. 20 vjetë më pas fëmijët tuaj janë rritur. Po. Si au ke treguar atyra atë që kanë ndodhur? A e kanë marrë veten, a e vuajnë traumën? Në fatbarsisht jemi këtu një grup i grave që punojmë dhe krejt kohën bisedojmë dhe për se cilja ka historinë e vetë, se cilja ka përjetimet e vetë, a unë kom përjetu ndrysh, tjerët ndrysh. Na gjithmoni me mundur që fëmijëve t'ju kalzojmë realitetin, t'ju tregojmë fëmijëve që ki pas një bapë shumë të dukun, po fatkesisht ka ndodhë luftë dhe është të zhdukun, për hirë të atin vë ju duaj më kulturua dhe me mësua dhe me vazhdu jetën një luj. Na mundohemi gjithmonë, po ata për mësë me në mërzit neve nuk kanë qefë shumë me bisedu për ta. Oshtë e kalume, po hajde të bisedojmë për ta. Ditën mund është me folë, kretë kohën mund është me folë, ke pas babën shto, pa i nuk e një, asë një fëmi nuk e një. Shpia juaj, fotografit, gjëra që kishit mbetën? Fatkesisht, çdo sana djegë edhe s'kemi mujtë kur gjavi, shka kom huazo fotografi për shokve të burit, se ka jetu për 3 vjetë në Gjermani, njësë dhe e kënë vra, që kom mujtë do fotografi me huazo, me gjetë aty, po, dishka personale të ti, kur gjëm nuk kom, se çdo sen është të djegni. Rritja fëmijëve dhe sigurimi të ardhurave për jetën e përditshme, për ushqimin e të vegjëlve, nevoja për të harruar e nevoja për të vazhduar jetën, do t'i vinte gratë e Krushës para vendimesh të vështira. Prej të gjitha grave të veja, vetëm 3 u rimartuan, 2 prej të cilave ishin pa fëmijë. Shumë prej grave të veja kanë vjuar që jetojnë të pamartuara më, duke rritur fëmijët. Çfarë ka ndodhur me gratë atyre të burrave që u vranë? Janë 3 raste krejt në Krushë që kanë pasur martesë dhe na krejt kuptojmë që një vajzë jonja ose një motre jonja me mbete ve në moshe 22 vjeqare. Të rastë të tjera janë që gjithmonë gjitha gratë kënë najti kënë rritëmin, pa më përsisht, na kemi jetu në për familje të mëla. Edhe pse në kanë vra burët e kemë pas të fmit, po na kemi jetu me kunata dhe me kuniti. Edhe normal që ka qenë e fështira dhe për neve, po dhimta mbi gjitha, dhimta për familjen, për fëmijët, dhe jemi kontë obligume, mi rritë fëmijët, mi eduku, mi këshilu, mi martu, dhe... A ka qenë vendim i grave personalisht që t'jetojnë këshu, apo ishte për shkak të vëndit ku jetonin, për shkak të mentalitetit të familjive që duhej të rrije, pa martuar dhe trisje? Janë disa elemente që kemi vendosë me rritëmien. Njo, ka ndodhë që në Krushë, kur jemi këthy, ka qenë një numër i madh i grave që i kënë pas burët të zhdukun. Gjithmonë ma shpresën që mos jam burgosën edhe rikthehen. Njo, e dyta ka qenë pak ajo kultura, që edhe pse të vdes burri, tash nëse ti ki më rimartu ose ki vendosë më rimartu, nuk ta ka lejon kanuni më shumë, që duesh me rujtë, po nëra se ki vendosë më martu, ti ki je martu, po me fmi s'ki me pas kontakte. Fmija i takojnë gjinisë burrit, ndërsa nona që është
barë fëmijëve. Edhe nona që e lind fëmijën nuk e ka pas drejtën me marr fëmijën atje kur i martohet me rritë të fëmijën. Në përjashtim që na kemi rastin po ka pas e ka pas për krahën e vjehrës edhe vjehra me krejt qenë njerëzore, me krejt mërzim, me krejt mundin, ka vendosë që fëmit, mi adhon nonës edhe mi rrit nona, pavarësisht rimartesës, jem konë shumë arsye, pse, nëse kisha përzgjedhur rimartesën, e kisha hubat respektin të çdo familjar i familjes tene. Se ki mujtë mi rritë mien, ki mujtë më ndaj pa burë, ki mujtë kështu, ishala nuk përsëri të të luftë kërkon, po Krushja edhe krejt Kosova kemi qenë njerëz, më në thonë që të smutë pëse që kishtë, a mi rritë fëmijen, a me përnu mi rritë fëmijen, a mi lënë fëmijen më ri martu, kemi mbetë 99-ën në rrugë kryqë, 99-ën në ndryshë jetën. Në 20 vite, grave është dashur të bënë të forta, të gjykojnë me ftohtësi dhe të flasin pa emocion. Dhimbja e tyre mbytej nga dhimbje më të mëdha. Unë e kam burrin, po kam kunatën në shtëpi që ky ka vrarë djalin 16 vjet para syve, u ka vrarë burri 40 vjeçar para syve, kam nonën tjetër që kanë vrarë 2 djem para syve. Ka shumë raste të ndryshme, po shumë pak ka bu. Shumë pak e ndo për Krushe. Se Krushja ka një ditar shumë të ma që ka historit në ndryshme, ka dhimbje në vetit në ndryshme. Së fundmi në Shqipëri e mandej në Kosovë, Krusha dhe masakra 1999 u kthye në temdite. Vendndodhja e një kasete që ka shërbyrë si dëshmi për të dokumentuar masakrat serbë në Kosovë u kthye në debat politik, këtej e matan kufirit. Por, për te diskursit politik, Farie Hoti, një prej aktivisteve më të njohura në Krush të Madhe, ndihet të lënduar nga dëshmia e Belanicës. Vetë ajo e ka mësuar nga debati ekzistencën e kësaj kasete. Jemi pak të rëmbun në atë aspekti, pak kalujt me ndjenjet e nonëve. Mas 22 vjetë me dalë e kasetë, unë si grue vetë, këmë hu burrin, a i shumë e ndërgjesh me akëm duhet marrë dhe mu adresu. Tip, se si kem dhja kryesien e fshatit, ose gratë, ose nërën me tonë, qërse unë e këmë vëroz bashkimin. Ti nuk i nevoj me dalë në përrug. Po, ato retransmitimet e asaj video, në që po dojmë më shelat kapitull, po tash është edhe një plagë e rifreskune. A mendoni ju që ai ka informacion për disa prej burrave të fshatit, ka parë, ka djeni? Po, tash me shfaqjen e asaj video, që ndoshta unë s'kum pa, asnjëherë atë video. Unë ishe 22 vjetë, me 22 qëshori më këthuj në Krush, asnjëherë s'kum largun nga Krusha. Po tash kura dalë kjo video, unë e kom pa do kofoma aty që është edhe burri jem në atë grupë. Ju morët vesh nga video e tani? Po, nga video. Asë njëherë sa adresu që më tonë po, unë kom fotografu bashkimin, edhe ja kom marrë dokumentet në gjep, edhe t'i kom qurë, jo, i kom gjetë diku. Në kuatë bashkëshorti nga video e, apo me ndoni se? Jo, flitët, edhe 90% është i njëjti grupë që a gjurët në drinë. Është në qizimi i Milen Balanicës. Unë 90% për mes teshave. E kom identifiku, tash në video. Më 1999 në Krush, fshatin me 7.000 banor mbetën 500 fëmijë jetim, 120 gra të veja në moshën 50 vjeç dhe 242 burra të vrarë. Por dy dekada më pas, ajo që vetë banorët dhe organizatat përpiqen të bëjnë është fuqizimi grave për të balluar jetën të vetme. Farie Hoti prej vitesh ka ndërtuar një biznes të grave që tashmë ka marrë emrin Kooperativa Bujqësore e Grave të Krushës. Si shpresë pas kohësh të kopshme dhe dëshmi e forcës së gruas, kooperativa i ndihmon gratë të sigurojnë jetesën, por as kjo nuk ka qenë lehtë. Fatkesisht në Kosovë është një klasë ose një kategori e njerëzve që e kanë primare para gjykimit.
që gratë e veja, mëse t'i vdes burri, nuk duhet me dalë. Në kemi punu në përfamiljet e tonë, atërë në 2010, në kemi punu gratë individualisht në përfamiljet veta, dhe kemi pas një zyrë në rrugë kryesore, ku gjitha produktet i kemi ekspozua aty, dhe një pjesë e zyrës ka qenë me fotografi të personave të vranë të shtukur. Po, në 2010, për shkak që nuk ishëm drejt, nuk në lejo këtë i plasojnë në për treg, për arsye që u duke me pas kavanozi një barkod dhe një etiket ku i simbolizon gratë e Krushës, se kemi themelu kooperativa bërësore Krusha, po në atë ku kemi qenë 8 veta. Në gjatë sezonit kemi në mbi 60 punëtore, i kemi edhe 6 grupe tjera që punojnë në për Krush, dhe kanë pikëshitje kooperativën. Kemi tregjet e Evropës, fatbarsisht në atë momentin i kemi 6 tregjet e Evropës. Kooperativa ka 46 barkode, kryesisht e kemi konservimin e specit, domatës, trangujt, lulelakës, karotës. Sa i përket artizanatëve pundore ose diçka më ndryshe, nuk kemi mujt më has me gjithë treg, edhe për që ata kemi stagnu, nuk kemi marrë shumë si kemi dhënë prioritet atinve. Një prej grave të Krushës që mbi të shoqin gjatë luftës është vajzë e Fisit Pacolli. Ka qenë në këtë mënyrë që Rusja Masha Pacolli është interesuar për fatin e tyre. Familja Habibi ka tregu këtë historia shumë e shtirë, edhe fëmijë shumë të për shumë koha, të për militar. S'po flanë, ka qojë, dhe që shtu, ka tregu krete, falimderu Zot, tash s'ka lufta e kapace, mundem mi bo diçka maj mira për fëmi, po. E shumë falimderu ju, se po bon këtu puna mirë me force vetën, grujes. Rekontatu kësta storia multe triste. Ka treguar këtë histori të trisht, që fëmijët kanë vuajtur nga humbja e babait, kanë parë çdo gjë dhe nuk mund të flinin. Kjo është historia që lidh familjen tonë me Krushën dhe mbetet në zemër. Prodhimet e kooperativës që shkojnë në 5 vendet e Europës apo një spile në palltun një gruaje në Zvicrën e Lirive dhe të Drejtave përkujton dhimbjen e një gruaje në një luftë të pamëshirshme. Gratë e veja të Krushës dhe gratë e dhënuara seksualisht gjatë luftës në Drenas janë bërë bashkë për të prodhuar ushqime në njërin rast dhe elementa artizanatin e tjetrin që eksportohen ose ekspozohen e shiten brenda dhe jashtë Kosovës. Qendra për rehabilitimin e të mbijetuarve nga tortura është marrë gjatë me rastet e tyre. Krusha do të jetë memoria kolektive Kosovës edhe është një farë format i Srebrenicës në Kosovë. Mbi gjitha jënë ato gratë cilat kanë arritë ta mobilizojnë vetën, pavarësisht trauma që i kanë përjetuar qoftë direkt, artizanatet cilat punohen nga të mbijeturat e dhunës seksuale, të cilat kanë arritë të ekspozohen përmes fondacionit Ibrahim Kodra. Është më shumë ajo memoria kolektive më kanë arritë që krejt adhime të shëndrojnë forcë në formë artistike duke i punu këto varse, broshe, të cilat mund të ekspozohen në ndërkëmtarisht dhe të tregohet për mesaj vujtë të dhimit. Arti është mënyra ma e mirë ka njerë me verbalizuat të narrativa që s'mundën më thonë me gojë. Prej vitesh Fondacioni Ibrahim Kodra është kujdesur që artizanati grave të dhunuara seksualisht të shfaqet në Zvicër dhe të kthehet në formë monetare për gratë, duke ruajtur anonimatin atyre që janë ende të marginalizuara e nuk arrin të pranojnë përjetimet publikisht për shkak të pragjykimeve. Historia e tyre i është prezantuar Papa Francesku në një vizitë që pati në Vatikan Masha Pacolli, duke marrë prej atit të shenjtë për gëzimet dhe nxitjen për të gjendur pranë fatit të atyre grave. Një grua ortodokse ruse që u jep udhë drejt Zvicrës, artizanateve të Drenasit duke dashur të bëjë të njëjtën gjë për gratë myslimane të Krushës, është për ti klisheve një sintoni të ngjashmish të ndryshëm. A vetëm duke i ndihmuar njëra tjetrës, ne mund të ecim përpara pavarësisht etnisë apo komuniteti që i takon. Padyshim që pjesë e këtij bashkëpunimi është edhe zonja Pacolli. Për gratë e veja e për gratë e zonuara që humbë njërës të dashur atë copëzat të shpirtit e që nuk duan të abërtasin asa të regojnë dhimbjen, ndihma mësë shumë të vjen, po nga gratë. Qadra për promovim në drejtat të grave në selinë në Drenas, organizatë të cilën në drejtoj të arqeslavite puna është fokusuar në mbështetjet e bjeturat të dhunën seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë.
Kjo organizat ka gjetë një mbështetje nga zonja Masha Paculli, Fondacioni Ibrahim Kodra, të cilët na kanë mbështet në hapje në kendit ku bat promovimi e punës artistike të mbjetura të dhunës seksuale gjatë luftës. Mund të vizitani këtë, mund të shifni dhe mund të bleni produktet e punuara nga të mbjetura të luftës. 20 vite pas luftës në përpjekje për të ndërtuar jetën, por duke ruajtur dinjitetin, gratë e Krushës e ato të drenasit kërkojnë vetëm mënyra punësimi. E shkuara nuk kthehet, ndërsa të ardhmes i duhet shtruar rruga.